Erdhëm sot te Drini që Ravnia si i ka pastru sa mirë këtu, ka qenë Ministria e Ambientit, i kanë vendosë disa Edhe planifikohet një 2 hektarë mu rrafshue me bo si pistë peshkimit. Avni, këtu e ki pastru krejta? Qa me të poshtë, të për një gjysë, ka metësh, andaj për pjetë duhet. A pra po hudhin, a? Kje në ditë të i Prishtinës ta këqyë mas gjithë dhe the bojmë të shke mi pastru këtë mos milion. Që të pjesën me bo si pistë nuk më pengon, orë e kom trathune, po s'un pisho është, se dhe që e fryma e pi kopne për tele, që tu u konë gjije që është e i kom bo sa bu. Ne na i kom mbledh krejt, ne na i kom rrafshume, randë. Sa të kom mundësi, po duhet po E çka thanë ata që të pjesën me këshyrë me bo për peshkim, a? Ja, ja, atje poshtë për peshkim. Atje poshtë, a? Atje drejtë. Atje me drejtë. Për drejtë me që do për logët kanë kryet. Aha. Që atje, të në nuk ka fort punë gropa. Një ka të shelqe me rrafshu me mush dhe e lauf, ja dy e këthjerë thanë mi bohe, për me bohe piknik. Peshkit, mirë bohe. Super, ka më aklit peshkit shumë. Pasha më shku kanë ja kanë nëpër kërmi. Edhe ajo kryet, veç punë duhet. Këtu pemë i paske rregullu, i paske një me që arë paske. Qyre, edhe stupët i kom lyje pi Marokit. O, Marokit, një dhe i thuat. Për punë. Ujin sistem pik pik e paskan. Po shka flet kush. Që e ba... Geruna thonë det janë buar. Bacatush! Ki punu... Bacamet, po bacamet. Bacatush, unë i them. Ki punu kohë gjatë në Zvicër. A është punë e pastër kjo, ty me kulturë. Marifet. Që shkon do bëhet i gjallë. I shnaqa me spjetë me e, kjo shkon avni du të bjen një qëllim, ullë të një qëllim. Ku që zi i shnaqa, po në Marok të putaj. Po qilë ka anakin, ti jetë bëhet nuk lika. Tërgoj këtë më thade e mërë me spjetë i postë. E, pas ke bo avni, sukër, teqe. Po di që më thënë këtë. Shumë mirë, shumë bukur. Unë, Shumë mirë, shumë mirë. ti i ki bua 70 vjetë. E dish mirë familjen e Egji Islamit. Për punë, për zotni lak, për kulturë. Nuk ish ka folish. Qyre çfarë punë në dri, në shadravan nuk ka kështu. Nuk ka, bele nuk Qyre edhe shumë e pije cigaren edhe një duqi në rëndë mund e gjithë cigarës. Këtë poshtë i gjytë gropë. E pas grunit që kit mjallën? Qyre, pojësijet i pat prish, po kojnë bolla për shashtë. Ja, si vjetë paske, mirë. Po la mosh 4 hektarë që ndonjë, bisho. 4 hektarë misë, e? Grun? Qyre që janë bo pojësia, si. Grun sa hektarë ki? Tra. Tra, a? E që ku po peshkojnë me grejpa. Ka më aklit peshkimit shumë. Edhe e i Gërgjaliu që më për krime lufte, është maraki peshkimit. Që e gruni, që? Që është për kollë të mirë. Kjellit, Avnia, edhe Bacatush ka qenë që ban me vllahun e vet me Bacanisen Niko. Çdo person klushet madhe, rinin e vogël e ka kalu me bakti. Pastaj ku u rrit fushë. Edhe Avnia u shku me tele, është marakli i vjetër. Po si kom rapi luftës pak se na ndodhi, qysh na ndodhi neve krejt krushës madhe. Si kom ra në ato, se ka pas mësua Gjakimi ra fyllit, ka vallit, vishnicës, fort ju ka ra. Ha. Edhe baba i këtina Rahmetlia Kumar Ismet, bua ishë ma Gjakimi edhe, ja dha ka vallin fort i kish pas fënë. Kumar Ismet. Hajtë për përvojmë pak, po shumë dhe do. Du me rrokni kojde autoktone, kojde kur t'i nëshosh dhanat pitarishtës, në deshtës. Tash të mirë. gishtë të lumtë. A, lumë, të është më thonë të se më mirë, shumë e mirë. E, mi, mi, e thojtë e vëllaj, po s'ka rru vallën e çobanit. Poj, E, goja çdo kushi, sham, son, pok, nështë, i del për trokës, po, moj, që zunën trunë, si që. E ato nalt atje në Ledina, që të kojtën. Ka këshyri, një të kavallit, mu shë me qitë pok me fyë. Se dhe kavallit i Po. Si besimi që është një ditë, ta i kom ra vetëm në shqipësa. Që ta i kom ra. Që qëto që? Që e bojnë kam. E, baca me, A, goja të lumë të vnin, bravo. Bravo, bravo, mni, bravo. Nuk po harroj këtë traditë të vjetë. Jo, marrë ka Po, pok. ka po. I Me frënë pas me mrëmë në ka një, pok. ju një deri gjenë, kanë Prizren, kanë Gjakov, kanë Arvet, u dia bënë. Një herë në mujtë bele më taku bo. Avni, faleminderit për pritje, faleminderit a për melodi që na kujtove kohët e vjetra me fyll. Po, Sa dush që shkalove ti? Po mirë, faleminderit shumë Avni, kjo është kjo është kujtime të shote. Nuk ka me kush mo. Në rast në shok, Edhe kujtime ki kapë në 10 minuta me hup Lufta e bon të vetën, u për njerëz krejt që janë marrë me këtë sport. E, ka pas dashni, ka pas sevda, harmoni, krejt e janë të gjitha. Sport është një jeta është neutral, no. A po na tregon rastin e atyre drejtës, ku ka kalu në krushe. Po. Do me ju kallëzue, do me kallëzue njerëzve se ku shoh kohën edhe ku shoh krusha e madhe, veç dy fjerë, mos ta çoj kohën se me marr histori, me kallëzu 10 ditë, jam në gjendje pa u çu kom kryq, me kallëzu për krushe. E, për para në Reka, Gjakova me Buj, vishin krushe të madhe, kjo puni ka mbi 140 vjet. Me shku në pazar me çu drithe, kështonja, molla, Larva. E, unë njerëshin krushe të madhe, bunshin ka pas kulla shumë, oda, pritje të madhe. Po ku një farë unë i zojes një kafë aty, një vllai i katër gjyshit, po në turi i madh, shumë i fort, po marok me pi. Edhe çdo i ke pi bujve, tha inke aty sa kokë si unë qyqit për pjetë. Edhe ja tyre kjon, to pi aty kapën e mas veti, që njoni me avdije, plagon, e pasëm ta irë, vovin e katër gjyshit, në gu, pa iri, tu gjujt e mas veti, a edhe del, tutën vend thuj, sa okët për pjetë që një plakë shi, tu shku në xhami, kollak shumë, thot, o mish, thot, me nërë, bë, thot, qa o bo, thot, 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 shko, thot, që atje të xhamia, shkoj ku për që ta gjafi, kullës tim, shkoj një që aty së rujë. Po të shkone, i ka të gjyshi shtrejt kulla aty do pi, thonë, ka qak, me ka mish, baba din. I thotë, o, burë me nërë, thot, ullë, thot se, duhet mja nuk peti që ka plaku vllavin tina, po. Po i ka thue, Beqinaj, vllavi vetë pas e me gjani punëtore këshin pas, se pasuni shumë, ai punëtori i gjyka, Në në kusën, i shtjellë si me rupa, që i prejshën bujt. Me prej e thonë, po kush ka mujt me lujt atina, ai mrej thë konë ka të gjyshi. Ja thonë, të dera unë që pisa, ju kom thonë më sjellë ka oni, se oni i ka që to sene. E ka marrë kafe, buk, çaj, e ka majtë konjak tërë me gjesa, po, dy njerëz. E ka shëru. E ka shëru dy njerëz të fshatit që i ka besu e ka të gjyshi jam, i ka marrë, ka thonë me qukët njëri të në shpi. Kjo i bjen sa 10 herë me vra njërin. E, do natë po, zemra madhe e mban konjakun. E, tash edhe që i foli, kom drejt me forcë me hec fjale, se e kom traditën. E, Po edhe krejt krushja, krejt krushja madhe, do me fol për krushët madhe, ka pas kulla shumë, e uda shumë, sa buka u dhonë, mo deri në fund, e vërtetuan krejt Kosova me luftën e fundit. Ushtria, krejt furnizimi, ku që se rrugës pas kërë orës ta, me armatim, buk, ton, kofe, nafta, benzina, krejt janë furnizu për krushës madhe, a mas prami, edhe me gjokë kemi la, Allahu ku gjokë edhe ata vetë. Jo, jo, që s'tam i madhi, ka thonë Faretini, për mujtë me shku në Mamush. Të ollat atje kanë thonë, na da me të vekë edhe pikë, djemtë e tonë ta lirojnë, në ta gëzojnë lirinë. Edhe krejt, nuk është thonë, po krejt çka jonë. S'kemi dëshmon, jemi krenar për atë. Po, po du me thonë, që pi baba Zemonit, ana krushë e madhe u e shajt. O është turp, dikush me fol një fjalë pike për krushët madhe.